Zyra e prokurorit të përgjithshëm të Ukrainës tha se kanë nisur një hetim për ekzekutimin më masiv të të burgosëve Ukrainës të luftës, të kapur nga Rusia. Sipas një deklarate zyrtare të publikuar në kanalin e prokurorisë në Telegram, forcat ruse dyshohen se vranë 16 të burgosur luftë Ukrainës, pranë fshatrave Mikolajivka dhe Suhijar, në rrethin Pokrovsk të rajonit Donetsk. Video që qarkulluan në kanale të ndryshme në Telegram, duke se tregojnë ushtarë Ukrainës të kapur nga trupat ruse duke dalë nga një zonë prujore. Pasi të burgosit rreshtohen, forcat ruse hapin zjarr. Më pas, ushtarët rusë, duke u afrohen atyre që ishin vetëm të plagosur dhe i qellojnë përsëri nga një distancë afërt. Vitet nuk mund të verifikoheshin në mënyrë të pavarur. Me ligjin ndërkombëtar humanitar, ekzekutimi i ushtarëve të dorëzuar konsiderohet krim lufte. Ky është rasti më i madh i raportuar ekzekutimit të burgosëve Ukrainës në vijën e frontit, dhe një tjetër tregues se vrasja dhe torturimi të burgosëve të luftës nuk janë incidente të izoluara, shkroi prokurori i përgjithshëm Ukrainës, Andri Kostin, në platformën X. Kjo është një politike qëllimshme udhëheqës ushtarake dhe politike ruse sipas tij. Komisioneri i Ukrainës për të drejtat e njeriut, Dmitri Lubinets, tha se ka kontaktuar Kombet e Bashkuara dhe Komitetin Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq lidhur me vrasjet. Kjo nuk është hera e parë që dalin akuzat të tilla kundër ushtarëve rus. Në shtator, CNN publikoi dy video që supozohet se tregonin personelin ushtarak rus duke ekzekutuar ushtarë Ukrainës, ndërsa ata po dorëzoheshin.